të lutemi dhe të bisedojmë me komunitetin, të kalojmë në komunitet, të përdorim argumenta dhe logjikën tonë, të bëjmë debat me qytetarët. Kalimi ynë në komunitet është i domosdoshëm. Sepse ne nuk po mbrojmë këtu interesa, nuk është kjo betejë për pushtet në radhë parë. Kjo është betejë për qytetarët dhe drejtat e tyre. Nuk marrim pushtet pa votë e lirë. Por një në radhë parë, këti që i tham, boll vollë ik, ky duhet të ik. Dhe ne do bëjmë gjithçka, shqiptarët të votojnë të lirë. Po ky duhet ik. Ky e ka shtruar vjedhje në një monstruozitet. Ndaj dhe ne, po pse duhet jenë çmimet në Kosovë 30-40% më të ulta se në Shqipëri? Çfarë pas ka Kosova? Kosova ka atë që qeveria nuk i vjedh qytetarët si këtu. Kaç ka ajo? Po pse duhet jetë nafta në Shqipëri si në Gjermani? Sepse një njeri që nuk ka në mënyrë absolute asnjë lloj, çfarë ti thuash domo nam topi? Taton naftën 1.1 euro për litër. Që se bën askush në botë. Askush. Përveç këti. Dhe që pa diskutim, ka interesat e ti pa diskutushme. Kështu që duhet të flasim me komunitetin. Sa të vinë? 5-5, 3-3, 7-7. Të flasim e ta. A mund të vazhdojmë kështu? Nuk mund të vazhdojmë kështu. Protesta jonë nuk ndalet ma. Ajo ishte hapi i parë, thash opozita në këmbë, por protestat kur të fillojnë nuk ndalen. Do jenë format shumë lojta. Kjo qeveri duhet ikë. S'mund të mbrojmë me spaku këtë qeveri. Jo, do përballet me popullin. Dhe të shpjegoni, spaku është bërë kapaku i gjitha vjedhjeve të tyre. Po si, më thani, tani ka 4 muaj apo 5 muaj që ka dalë çështja e incineratorëve. Çdo ditë erdhën velia me bandën e tij merr 80.000 dollar, 80.000 euro në ditë. Nga thesari, nga parët të taks paguzve, ata që janë në kërkim gjoja, Zoto Mërtiri dhe Gugalja. Për më do kjo, për nuk ka cinizëm në ekstrem të kësaj drejtësie nda i qytetarëve tanë. Si mund t'ja japë parat njerëzve në kërkim? Po ja jepë se ata kanë në thes Edi Ramën. Ja jep se ata kanë në thes Arben Ahmetin, Engjëlla Gaçin, Erjon Velin. Sigurisht. Dhe talen me ne. Talen me ne. Bëjnë theatr me ne. A do pranojmë ne të bëjnë theatr ata? Jo. Ne kemi detyrime ndaj qytetarëve. Do i përmbushim ato. Sepse normalisht, në qofë se drejtësia do vepronte, ne nuk do të ne do vlerësonim, po këtu drejtësia përdoret për të vënë kapak.